Përshëndetje. Sot e kemi një intervistë pak më ndryshe. Atëherë këtu ndodhem me kryetarin e Lucernit, zotin Marash Pulaj. Para parlamentit e kanton Lucernit, jemi këtu në midis qytetit, edhe kemi një intervistë me një shqiptare që punon këtu në parlament si politikane edhe e marrim një intervistë. Jemi këtu para parlamentit Lucernit, shikojmë brenda sepse është një zonjë shqiptare që punon në parlament Lucernit. Kush është ajo? Ajo quhet Ylfete Fanaj. Shikojmë, është apo s'është brenda? E kemi shansin të futemi në parlamentin e Lucernit sot? Dash zoti, nuk na mbajnë aty për të na bënë ministër ose një deputet edhe neve. Hajdeni me ne. Ja u futem këtu në parlamentin e Lucernit, po i marrim shkallët. Kjo është një shtëpi shumë e vjetër më duket. Kjo është një ndërtesë shumë e vjetër më duket. Prej Renesancës. Prej? Ndokat prej Renesancës. Gjatë këtë shkallë. Ja ku jemi me kryetarin e parlamentit Marashin. Edhe me kryetarin e partis Full Ship Party. Alzo, ka mundësi me u bënë e ministër nësat. Shikojmë ta shofim. Fetja këtu, apo nuk është këtu. Ej, sa gjigant koka kjo, ndërdesa, he? Edhe atje gjinë ndo pikturat vjetër. Ku duhet me, ku është sala, vla? Ku është sala parlamentit? Atje përshkruan gjermanisht kanton Cerat Zal. Ja, ku është? Do më thanë, kjo është parlamenti i kretë kantonit, jove që qytetit, i kretë kanton Lucernit me kretë komunat. Hajde, po himra na. Erdhëm. Bukur shumë. O, Kadri Veseli, apo së është Kadria? U, jemi në Lucernit, u haro. Përshëndetje, Ylfete, që shia je mirë? Përshëndetje, zonja Ylfete Fanaj. Po, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, je në vendin e ullur të kryetarit parlamentit Lucernit. Po, është, për momentin është një kryetare, dhe ulla këtu thash veç ta di se qysho është më konë kryetare. A, do më thonë nuk jeti kryetare? Jo, nuk jam kryetare e parlamentit, po shefi e grupit parlamentar. Ha, bukur shumë. Atëherë, këtu po shikojmë shumë ullëse. Po. Kjo është parlamenti Lucernit, shikoj pak kamrat lutëm. Ku është vendi jot, pra, shkojmë të ulimi fiks të vendi jot? Ku e ke vendin, ku ullësht ti, dhe aty në qofë se ka mundësi të zhvillojmë një intervjisë bashku? Po, këtu janë 120 vende parlamentar, dua të pësë ti, a mendon, a din nëse ku ullëm unës, në qofë se din, e ki 50 franga, pimi e je. 50 franga? 50 franga e tin. Atëhera, për rritë dhe pak qmimin, edhe po të tregoj. Okej, 16. 16 franga. Kanë pare këto politika. Kanë rritë edhe pak, lutëm, se na folim me të madhe në Shqipëtar. 18. Të lutëm, rritë edhe pak. Deri një qënë, përshkoj. Një qënë, hajrë u kry. Atëherë, je e majtë apo djathë? Partia jeme është e majtë. E majtë, atëherë unë mendoj... Drejtimin ka unë në bunë është e majtë. Një zonjë kaq elegante dhe bukur, nuk mendoj që e ullet në vendin e dytë ose tretë, jenë vend parë gjithmonë. Një, dy, tre, besoj që të rri është i tretë. Jo. Asin, i pari pra. Jo. Në fund pra, Ylfete. Okej, okay, po tash ti ja, më vëmë shumë. Ja, shpra, ku i e në vete, ku ti ka rikët? Ja, ti hu pare të altin, ka një mund, ka kalzu. Në rëntin e fundit, sepse është ma letë për me shku me marrë një kafe, mbra pa. Edhe është njërë mi kontrolua dhe tjerët. Po pëse mi kontrolua, ta levizin, bëjnë gjurëm? Dhe njerë dalin, pin kafe, bajnë për shirë. Pra ti e shefja këtyne? Po unë jam shefja. Mirë se të gjetëm. A që kojmë të vani ytë? Unë të vendi jëtë. Këtu e ki vanin ti? Atëherë gjetëm vendin tonë. I humba i qinë franga, po më dhimësen. Po më dhimësen, por... Po t'i aptu një qinë franga, me qenë se mbone kom shri këtu. Atëherë mirë se të gjetëm. Kënërsi që jemi sot këtu, për të zhvillua intervjis me ty. Kënërsi që ka shqiptarë të sukseshëm si ty. Edhe kemi ardhe ekstra sot me Marashin për zhvilluar një intervjis me ty në parlamentin e Lucernit edhe për të nga treguar pak për jetën politike në Lucern, në Zvicën përgjësi, për integrimin e shqiptarve dhe për punën që bënin të parlament. Po, unë kam lindur në Kosovë, me si 9-vjeçare kam marrë në Zvicër, se prindër të këtu kanë qenë, dhe këtu jam shkollu, kam ba një zanat, kam studiu shkencët sociale, dhe para 12 viteve kam hinë politikë, fillimisht kam hinë në partinë social-demokratë këtu të Lucernit, atër jam zgjedhur në parlamentin e qytetit, 2007 dhe deri 2011, edhe 2011 kam kandidu për parlamentin kantonal të Lucernit, jam zgjedh, dhe pra që 7 vite jam këtu në parlamentin e kantonit, dhe që 3 vite jam edhe shefi grupit parlamentar të Partisë Social-Demokrate.
Bukur shumë, Ylvide, jo pa dashje dhe kemi ardhur sot këtu. Pra ne i gjurmojmë njerëzit e suksesshëm, shqiptarët e suksesshëm dhe të përgëzojmë shumë dhe ne jemi krenar pra për ty dhe për çdo shqiptar të suksesshëm në diasporë që të paktën janë pjesë e parlamentit zviceran. Më tepër dhe më konkretisht, puna juaj në politikën e Lucernit, puna juaj në politikën zvicerane dhe integrimi shqiptarëve në përgjithësi, na fol pak më tepër, të lutem për rolin tuaj dhe shqiptarëve që janë politikë në Zvicër. Po, ku ja kum fillu në parlament, në punën politike, nuk ka pas shumë shqiptar, ka pas këtu aty, ka një shqiptar që ka qenë në parti, dhe tash mas 10-12 viteve që jam në politik, shoh shumë ma shumë shqiptar, dhe më gëzon fakti që interesohen për politikën, interesohen edhe janë ma të sukseshëm edhe për në profesione, dhe mu duket se me çdo vit e ma mirë shqiptarët janë të integruar edhe në Zvicër. Edhe atë kanë përkrah shqiptarët në kanton Lucern për me arrit karrierën tanë, pozicionin që e ki që tash? Po, me siguri prej aty në votusve të Lucernit që ka pas edhe me siguri shqiptarë që më kanë votu, edhe pse nuk je, ju kam drejtu ta shumë specifik me fol tash ose me shku mi premtu shqiptarëve që unë e angazhom vetëm për ata, po unë politikën teme e kam si që angazhom për çdo qytetar këtu dhe normal që dhe i përfshin edhe shqiptarët që jetojnë këtu. Shefe grupit parlamentar, e partisë SP, ha? Po. Po, si arritet bosh shefe, pra, për deri sa këtu ka, mendoj e vetëm shqiptare në këtë parlament, apo? Po, jam e vetëm shqiptare. Po, e vetëm shqiptare dhe bosh shefe zviceranve, a ka qenë pak problem për ty për të arritur këtë post, apo jo? Po, une me përvojën time që kam në politik, ka ardhë tash momenti dhe shansa, dhe në politik është ashtu që do një nuk mund është mi planifiku shumë karjeren, po vjen momenti, dhe ai momenti erdhë në zgjedhjet e fundit 2015-ën, ku ishte pytja e grupit ton, pra si socialdemokrat, që kush të bëhet shefe apo shef i grupit, dhe une kisha interes, dhe ashtu kisha dhe persona që më bështetë mbështetësin për me marrë këtë post dhe e kanë pa që une me sa vite jam në politikë, e kam përvojën politike dhe ashtu munda edhe të arriti. Suksese, bravo. Po, do më thonë nuk ka në i loj racizmi, para gjykimi, diçka jo shqiptare, tani ne njerëz jemi, po ndodhësh në parlament pak e vështirë se në Shqipëri dhe në Kosovë kemi kush po e merë këtë post. Pra kush po e merë, synojnë kush po e merë postin. Këtu është vërtet për të edhe për të falendëruar këta kolegët tu, besoj? Po, une këtu në punën parlamentare kur nuk e ka marrë vesh që dikush më ka pa me një sy tjetër. Këtyne ma shumë i pengon, për shembull që kam mendimin politik si e majtë, se sa që jam shqiptare. Edhe shumica e tyne e din që kam një emën të huaj, edhe tash emnin më ma kanë mësu, se edhe fana jo është nështë ta emni i letë, po nuk e ka marrë vesh që kanë para gjykime ndaj meje. Që ma shumë i pengon do shta vërtet menimi politik që kam se sa për e ardhja jime. Ylvide, që shë ja ki nisë me bo politik për herë të parë, që shka ardhë ideja më marrë me politik? Po, kam shoqëri që vërtit prej moti janë të angazhum në për projekte, në për edhe në parlament, dhe një shok i imi është Tamil, a i ka qenë Tamili i parë që oko në parlament, dhe a i u patë zgjedhë këtu në parlamentin kantonal, dhe atër u bo një vend i lije në parlamentin e qytetit, dhe a i më tha që a i si Tamil e ka marrë postin dhe tash është koha me ardhë dhe një shqiptare ose një shqiptare me hi në parlament. A i më kam pështet, pra një grup nga generata dytë sekondas, pra më kam pështet që të hy dhe të kandidoj dhe të marrë vota të mjaftushme për mu zgjedhë. Po me qëfar programi fitove, Ylvide? Si qëfar programi pate për të arritur me fitu votat? A ju thesh ja është rej rrugë të në gjokë shu, jo? Jo. Po, politika, dhe njerë kupto, ku të kandidon një person në parlament, nuk zgjidhët njerë i vetëm hajtë, se u zgjedhe, du të më konë ma shumë aktive, dhe unë e shumë një kod gjatë jam aktive në për projekte, në vulletare, në për shoqata, angazhohem për shumë për fëmi që të kanë shkollim të plotësuhës, dhe angazhohem në për projekte
të integrimit, pra kam një rjet të madh të personave që më mbështesin, edhe ashtu arrita që të votohem nga populli. A ke menduar me hi edhe në politikën në Kosovë ndonjëherë? Jo, nuk ka shku mendja të hi në politikë, sepse une jam socializu me këtu në Zicër, me edhe vlerat të shkollimit të këtuit, edhe unë menoj se njeri duhet mu angazhu edhe në atë vendin ku jeton, edhe ka shumë forma të angazhimit, pra ka njerëzi për shembull që janë në politikë ose në parlament, po edhe shumë angazhimit tjera janë shumë politike, pra në përshoqata ose mbështetje të vullnetare, janë edhe ato forma politike, amo janë ma indirekte. Unë dashta me të bëhë beje pa shnanën, hajde edhe ti në Kosovë, mere situatën në dorë, si politikanë e sukseshme, po e shikujem që zdo marë në Kosovë, me politikës. Për momenti nuk e kam tërmend, edhe... Ka ma shumë para ati se këtu, po të regaj. Po... Se këtu veç rogën keni këtu. Jo, asë kena rogën, edhe me ditë se me shku me punu une, më djenë ma shumë e marë rogën, se sa me ardhë me bon punën politike. Kja është një sistem i Zvicrës që vynë shumë punë vullnetare në parlament. Kuptoj, a ka korupcion në këtë parlament? Drejt me thonë, tashi korupcion, fjalla, ti e ke parasysh, ne avim prej korupcionit, ne na të mësuf me korupcion, ne esna jesë puna, po së në qofë se mushim gjepin tonë njerë, pas ta i shikojmë për popullin. Pra në projektet me tendrat, këtu a meren vendimit e tendrave, apo jo, për Lucernin? Jo, tendrat janë si pas ligjit shkojnë, tash me një shumë që është që e taj kalonat shumën, duhet më botë tenderat e publike, atë publikohen dhe janë ato personat vërtet specifik dhe ekspertat që miran me këto. Shumë bukur. Dhe na nuk kina punë. Përveç që na në parlament këtu e bajmë ligjin, pra na shumë dhe njeri nuk e din se që ka banë një parlament, na bajmë shumë ligje. Dhe sistemi i Zvicrës është ashtu që 26 kantone i kanë parlamentet e veta, po edhe kena parlamenti nacional, federal, edhe ka disa ligje që banë në formën federale, ka dhe ligje tjera që banë në kanton, për shembull, këtë shkollimi bëhet me ligjen në kanton. Bukur, tani ti paguash prej shtetit, prej komunës Lucernit? Jo, prej kantonit. Prej kantonit. Kjo është punë e parë, e dytë e fundit, kjo, zbëm punë tjetër, vetëm... Jo, kjo puna mu më merë, dhe si shef e grupit parlamentar, ka ma shumë punë se tjerët parlamentar, mu më merë për afërsisht një dytë, ditë njavët të mire me politikë. Por shumica e kohës edhe nuk është e paguar, pra unë vetëm paguam këti kam mbledhjet e parlamentit, mbledhjet e komisionit, mbledhjet e fraksionit, edhe për shumicë në kohës nuk jam e paguame. A është e vërtet që kanton Lucerni momentalisht ka shumë borgje, edhe që janë të i këput pare që shkojnë të shkollët? Borgje kantoni ka normal, si kur e kantone tjerat, po dhe kina pas këto vitet e fundit disa probleme financiare, që me gjitho vetë ku ta diskutojmë bugjetin, janë diskutime shumë të ashpra, sepse kantoni a ka fillu edhe për shemë nëzancit mi që dhe në pushim, sepse mundet për një javë me shparit disa milione, ose që policia për shemë nuk mundet mi bat gjithë kontrolat, ose prokuria nuk e mundet me ba punën si duhet, ato problemi i kina pas. Bilëm edhe njerë kam diskutuar këtu në parlament për punën e policis, sepse jam në komisionin drejtësis dhe prokuris, edhe në atë komisionin i diskutojmë temat e drejtësis ose gjithë shka që të bëndë me drejtësi. Pra edhe kam folë për policin, që policia vynë ma shumë, vynë investime, vynë ma shumë resurse. Dhe një shok më ka ndëgju një intervjis në radio dhe më ka thonë thajnë fete, thalë të ndëgjova, po thalë se kuptoha për shka ke fjolla, për policin. Jo, atër, thashë, policia ka probleme bo kontrola, sepse nuk i kanë parat, dhe duhet me bo me donë pushim. Atër, s'ka problem, në qovë se kene nevoj për budget, më keni mu, unë ju sponsorizoj pa pik problemi. Jo, beqa e tha, ani shumë mirë, tha që s'bajnë shumë kontrola. Tha, ma mirë mos me po shumë kontrola, tha se më cakatun, tha, me kërë. Po, dhe shumë, vërtet ma mirë, se bolë nga bënë kontrole radari. Po. Ta shë edhe këta me në unë shpinë. Po, veq, ma ju me ligjën, dhe s'kime pas probleme. Besëm, mos i sponsorizoj ma shumë, policinë, se mirë janë ka. Bile, me mujtë mja u hek, do, ishkon super. Jo. Kom një gjutë se
një projekt që merret vendimi, pra për të ndërtuar diçka në Zvicër. Mm-hmm. Pra nuk ndërtohet as si gjë nëse populli nuk është dakord. Mm-hmm. Pra nëse komuna e Zyriut ose Lucernit ose kush e di, do më ndërtuar një shkollë ose një kopsht ose një qerdhë ose një fush futbolli diçka, pra pa marr vendimin e krejt banorëve nuk funksionon. Mm-hmm. Është vërtet? Jo, varet se për çka është fjala. Tash në anën e kantonit për shembull ndreqim na kena projekte për rrugë, se kena kantoni ka disa rrugë të veta që janë. Ka edhe rrugë për shembull që janë të komunës, atëherë komuna është kryesore që duhet me kry punën. Na për shembull kena se tal plac, na është dini se ku është këtu, ka pas shumë ka ndreq disa rrugë, kanë bërë këtë rrugëtimin ndryshe, dhe ka qenë një projekt që ka qenë për afërsisht një 200 milione që ka kushtue. Mm-hmm. Dhe atëherë kena diskutu projektin, fillimisht projektin, konceptin këtu në parlament, dhe ka dalë më thënë në votim këtu në parlament, dhe ku ti te ka lënë 25 milion buxheti për një projekt, duhet pa tjetër me pasë referendum të populli. A, pra, duhet në marrë vendimi populli. Ilfeta, ke menu me hi edhe në parlamentin e Zvicrës njëherë, dhe sa larg dush me arrit me politikë? Po, tani jam që 7 vite këtu në parlament. A, për shpise ki, ma mirë. Po, me siguri që në matë ku janë zgjedhjet dhe votimet në 2019 që do të kandidoj edhe për parlamentin nacional, po. Me dasht me votu për ty, ti ke thënë ti ki me kandidu për parlamentin e kretë Zvicrës. Qysh mujnë me votu shqiptartë me dasht me të pa ty në parlamentin matë madhë Zvicrës? Po, fillimisht janë 2019-ën, tetor, janë zgjedhjet nacionale, dhe të gjithë që kanë drejt votën në kantonin e Lucernit, mund të në atërë me më votu. Pra, Ander, për të fituar... Fish me shkrujt e emnin tim. Ylfeta Fanaj. Po. Për të fituar të zgjedhjet për në parlamentin e Zvicrës, për para se me u bo zgjedhjet, hajde pak në misionin Fullship Show, të zhvilloj një intervist tjetër, sepse gjithë shqiptarët e Zvicrës na shikojnë dhe na ndjekin, pavarësisht, dhe më merr mendja se kanë respekt edhe për ty, po edhe për neve, nëse ne kërkojmë votën, absolutisht do fitosh. E pse jo? Faleminderit, ta shojmë. Edhe i ngjan pak edhe Josefina Topalli. Anje Josefina. Po, jo. A ka bova kik këtu në parlament, më thon kryetari i deputetit, kapi për zhelesh ç'është për jashtë. O, atë ndoshta duhet më një herë më dal për jashtë. Duhet më dal? A ka bova kik një herë më thon kështu për shkak? Jo, ashtu. A bën bakimi thon mbyllë gojen. Jo, nuk vjen në pyetje, ka ndonjëherë diskutime shumë të ashpra, po shumicën e diskutimeve vetë është fjala më ashpër që diskutohet në vend. Më ashpra që i thuhet kundërshtarit politik ose diçka, ka ne atë kam me diçka në mendje. Pra në Shqipëri e kanë idiot, hajdut, hajn çfarë si thojmë, çem me të vogël i thënë atë gjona të tjera që si, nuk i nxjerrim. Dikush thot Skanderbeg, Skanderbeg, mos u bosi Skanderbeg. A kupton pra, ka lloj-lloj. Tjetri thot kapi për zhelesh, tjetri trafi, tjetri ja fut grusht. Ktu, cila është fjala më ashpër që dëgjohet në këtë parlament? Në mbledhjen e fundit kena pas vetëm një intervenim të një kryetares që njëni e ka përmend një fjalë që edhe nuk është atë shumë ofenduese, okay. Por në atë moment ka qenë një fjalë që i ka tingull kesh. Ka qenë kundër. Jo, ka qenë puna e juaj është shumë, me thonë, thojza, shumë e keqe, po një fjallë ma e rëndë. Dhe, jo, ashtu. Po, në atë moment, atër ka intervenu aja kryetare, ka thonë, në këtë parlament unë du respekt dhe ju lutemi që të menoni si qka po folë. Kështu, mu përlan grushta asan, a ki pa diçka në e që plaka diçka? Jo. Ty për si forë. Also, ej, politikanët shqiptarë që përna ndjekni, në që ose përna ndjekni, fjala ma ashpër në parlamentin e Lucernit është që, hej, nuk keni bo një punë një të mirë, pra të keqë e ka thonë ajo, edhe kryetarja e ka thonë të lutëm këte parlament du respekt. Ju lutëm edhe ju merë një shemull që ti tërgojmë botës që edhe ne kemi kulturën tonë. Mos shani, mos ofendoni, pajtoni minionit, jetën se në fund fundit, pavarësisht bindjeve politike, krejt jemi vlezër motra dhe jemi shqiptarë dhe du të me bomë më të mirë në përvendin tonë, apo jo? Po, se pasha besën për ju kalëzëj, e bi ylfeten, e ju heku krejtve.
E dashur kryetare e grupit parlamentar të SPS Lucernit. Thuhet që janë 200 deri në 250 mijë ose 300 mijë, nuk e di, shqiptarë në Zvicër, a? Po, prapërsisht. Tani, kjo shumë, pra kjo statistik. Është për ata që janë me vizë C dhe B, apo? Pra këta që janë me pasaporta nuk numërohen. Nuk numërohen. Atëherë ai bien me qenë një 5-600 mijë total, bashkë me ata që janë pasaporta. Sipas statistikës që kam po, sepse tash në familjen time tre janë me pasaporta, unë jam me vizë. Aty njihem vetëm shqiptar, apo? Po. Shqiptarët që kanë pasaporta njihen zvicran, apo? Po. Atëherë i bien me qenë, ej, po ja u them unë prej parlamentit Lucernit, i bien me qenë 6-700 mijë shqiptar në Zvicër ose më shumë. Se nuk e besoj, atë shumë jo. Po në qofë si janë 300 mijë pa pasaporta, unë të garantoj që kanë lindë shumë këtu. Familja janë për shumë kretë kanë pasaportin vlenë si zvicran në statistikë. 1 milion u bom 1 milion shqiptar, bashkë me ata që janë me pasaporta zvicrane. Kantoni i... Ja, ta shë të prove. Së janë i miliona? Së pa varveldi, ja. Numëroni, bëni statistikat, bashkë me shqiptarë që janë me pasaportë zvicrane, këtu në Zvicër, ne se quen zvicrane, ta nuk quen shqiptarë, por flasin shqipt. Flasin ata që kanë gjak shqiptarë, mund të bojmë një gati 1 milion. Shqiptarë që janë të aktivizuar në politikën zvicrane, pra në partinë SP, po marrë shemë, sepse më shumë kjo parti ka shqiptarë më duket, apo jo? Qysh peshë, ti po, se edhe mund, me sa kam pa deri tashi, më shumë në SP janë. A keni kontakt me njëri tjetin, pra, a merëni kontakt, a njifeni me njëri tjetin, a boni në diskutim me njëri tjetin për të pakten për të arritur diçka të mirë për shqiptarët në këtë vend? Une disa i njo që janë në parti, pra prej Sangallës, për shembull Arber Bullakaj, ose Qendresa Sardiu, ose edhe këtu në Cuk është Zari Gjaferi, po i kena kontakte, vetëm dë njerë kena takime. A ke diçka për të na thonë, për të na shtuar, për emisionin e Fol Ship Show, për shikuesit që po na ndjekin këto momente, sepse ishte vërtet nga si me zhvillu një intervistë me ty, inshallah jo kryetare të grupit parlamentit, por shikojmë kryetare të parlamentit në tërsi, shnosh kësmet. Ne shqiptarët, pavarësisht se prapë zvicrani tjetër që kishe dje një intervist, tha, mu më belqeni ju shqiptarë si nuk e lëshoni njëri tjetërin, e dërni njëri tjetërin dhe bëni për njëri tjetërin. Unë me të vogli thash, nuk i të kena kalzu krejtë sanët, i kena të sanët që i mëhem sekret për veti, po shqyqy që të ju duke mi këshu në shqiptarët. Por besoj që ne do të mbështesim gjithë shqiptarët për të arritur lartë më lartë. Faleminderit shumë, faleminderit që edhe keni ardhur këtu me pa se çka bajnë këtu në parlament dhe kam ndonjëherë kontakte me shqiptarë ose me zvicranë që çdo kush që ka një pyetje për politikë ose ka dëshirë me hinë në politikë që mundet edhe me kontaktu. Pra edhe më mbështes ndaj person që vërtet ka interes me hinë në politikë. Dhe shpresoj se sa ma shumë, jo vetëm shqiptarë, po dhe shumë ma shumë grupe të ndryshme të janë pjesë e parlament. Bukur shumë, falem derit shumë për intervistën, falem derit shumë për kohën që gjete, falem derit shumë që në dhe mundësin të futëm në parlamentin e Lucernit, se derit tash i vetëm në për tang shtela, këna nejte në për shopinge. Okej. Tash ju futëm në parlament. Ani mirë. Shu vinë, Gjonat, me ngritje. Shikus të Fol Ship Show, po ju themi miru pafshim, mirë kthehemi në studio, por na shikoni pak se si bëhet konferenca për shtyp. Afër, afër e mirë të gjithëve, afër e mirë.